Dje në mbrëmje me informacion në rrugë operative nga shërbimi i kontrollit të brendshëm të burgjeve. Jam vënë në djeni me dyshimin e lirimit para kohë nga IEVP Lushnje të dënuarit Lulzim Caka, i dënuar me 25 vjet heqje lirie për kryerjen e disa veprave penale. Me njëherë, sa po ka marrë djeni, kam urdhëruar verifikimin dhe hetimin e çështjes me grup të përbashkët hetimi nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, Shërbimi i Kontrollit të Brendshëm Burgjeve dhe staf i Ministrisë së Drejtësisë. Grupi i hetimit gjatë orëve të natës ka kryer veprimet hetimore dhe proceduriale në administrimin e provave, pyetjen e stafit administrativ, pyetjen e drejtorit të IEVP Lushnje, kartelistit pranë këtij institucioni, shqyrtimin e dokumentacionit në IEVP Lushnje, si dhe dosjes penale të dënuarit Lulzim Caka. Në përfundim të këtyre hetimeve, ka rezultuar se shtetasi Lulzim Caka është liruar nga IEVP Lushnje 4 muaj e 22 ditë përpara shlyerjes së plotë të dënimit, për shkak të përllogaritjes në mënyrë të gabuar nga ana e kartelistit të IEVP Lushnje, si dhe lëshimit të urdhrit të lirimit në mënyrë të kundralishme nga drejtori IEVP Lushnje. Si rezultat i shkeljeve të evidentuara, shërbimi kontrollit të brendshëm të burgjeve, orët e para të mëngjesit, kreu arrestimin flagrant të Judmir Shurdit me detyrë drejtor IEVP Lushnje, si dhe Lazar Minus me detyrë kartelist pranë IEVP Lushnje. Ata akuzohen se kanë konsumuar elementë veprës penale të shpërdorimit të detyrës, parashikuar nga neni 248 i kodit penal, si dhe falsifikim të dokumentave parashikuar nga neni 186 paragrafi 3 i kodit penal. Materialet i janë referuar me njëherë prokurorisë rrethit gjyqësor Elbasan. Po gjithashtu, kam urdhëruar shkarkimin e me njëherëshëm të dy punojzve të përfshirë në këtë ngjarje. Nga ana e drejtorisë përgjithshme të burgjeve, është njoftuar me njëherë prokuroria rrethit gjyqësor Elbasan dhe policia e shtetit për revokimin e lirimit të dënuarit Lulzim Caka dhe shpalljen e tij në kërkim për të rikthyer përsëri për të vuajtur pjesën e dënimit të mbetur. Po sot kam urdhëruar ngritjen e një grupi hetimi për verifikimin e gjitha dosjeve dhe dokumentacioneve përkatës në rastet e lirimit të dënuarve në të gjitha institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale. Qeveria dhe personalisht unë, si ministri i drejtësisë, jam e vendosur që mos bëjmë asnjë lëshim dhe të vendos përpara përgjegjësisë këdo që shkel ligjin, pasigur i themelit në mbarvajtjen e organeve lizbatuese dhe në ruajtjen e sigurisë, është zbatimi në mënyrë rigoroze e ligjit dhe administrimit të procesit. Në ditët që pasojnë, do të realizojnë një proces të rivlerësimi për të gjithë trupën drejtuese të burgjeve dhe shefave të policisë, si dhe ndërmarrjen e një procesi të ri për rekrutimin e kandidatëve profesionist dhe me integritet në pozicione drejtuese, detajet të cilat do t'i bëj shumë shpejt me dia. Faleminderit.